Në fshatin Kukël, rreth 20 kilometra larg Shkodrës, është drejt përfundimit restaurimi i qendrës muzeale Ndre Mjeda, vepër i ideuar dhe ndërtuar nga vet kleriku, poeti dhe adetari Ndre Mjeda. Restaurimi i kësaj qendre muzeale realizohet në 75 vjetorin e vdekjes së poetit dhe 100 vjetorin e pavarësisë. Për restaurimin e qendrës muzeale Ndre Mjeda kanë ndihmuar intelektual dhe biznesmen të ndryshëm, të cilët muajt e fundit kanë apeluar edhe për gjetjen e vendbarrimit të humbur të Mjedës. Korrespondenti i Zërit Amerikës Plum Sulo ka përgatitur kronikën që po transmetojmë. Rreth 100 vjet nga ndërtimi i saj, qendra muzeale Ndre Mjeda është tani në fazën e restaurimit të plot. Qendra muzeale gjendet në fshatin Kukël, rreth 20 km në afërsi të qytetit të Shkodrës. Ajo përbëhet nga kisha e Shënshtjefnit, qela ku jetonte Ndre Mjeda, si dhe disa ambiente rrethuese. E gjithë qendra muzeale është vepër i ideuar dhe ndërtuar nga kleriku, poeti dhe adhetari i njohur Ndre Mjeda, i cili shërbeu për shumë vite edhe si famullitar i Kuklit. Famullitari i tanishëm i Kuklit, Domniku Gjini, thosë se restaurimi i qendrës muzeale po realizohet në kuadër të 100 vjetorit të pavarësisë dhe 75 vjetorit të vdekjes së Mjedës. Siç po shihet, është arritur maksimumi në restaurimin e qendrës muzeore Ndre Mjeda. Kështu që kisha është e përfunduar, pritet edhe ca përmirësime të vogla si drejtare dhe shkallat dhe çdo gjë do të jetë gatshme që kjo qendër së bashku me objekte tjera që janë prajnë restauruar dhe janë rindërtuar që me një gusht me rast në 75 vitorit të bëjmë dhe inaugurimin zyrtar të kësaj qendre. Kemi edhe ca kohë që të vjen drejta e kremtja e madhe barkomtare, sepse kjo qendër do të inaugurohet me rastin edhe të i qërvitoj të shtetit shqiptar. Famullitari Ugjini thosë se gjatë restaurimit të kishës ka zbuluar disa kode të përdorura nga Mjeda, i cili është edhe autori i projektit të kishës. Kisha mas me mand disa kode të arkitekturës pra për kohën ku Mjeda në përmes tyre ka shprehur disa fakte të historike të kombi shqiptarë. Dhe unë ndër tjera kuptoj se Mjeda në përmes atyre zbatimit të kësaj arkitekture ka përshkruar dhe ngjarjen 1912 bashkimit të gjithë shqiptarve në Vlorë në ngritjen e flamurit dhe qielli që simbolizon në aspektin biblik jetën e pasosën kurse në aspektin kombëtar një shpresë e popullit të ardhmen që vije deri te ajo çfarë dëshiron pra te bashkimi kombëtar. Restaurimi i qendrës muzeale Ndre Mjeda është mundësuar pas apelit të studiuesit dhe famullitarit Domniku Gjini së bashku me një grup intelektualesh dhe biznesmenësh, të cilët krahas kërkesës për restaurimin e qendrës muzeale apeluan muajt e fundit edhe për zbulimin e varrit të humbur të Mjedës. Për Zërin e Amerikës nga Kukli, Pëllum Sulo.